Që huaj i përgatitur për atë lëndën që e ka kryesori për fikun, huaj i përgatitur është, elhamdillah. Po për dy imam për qujnë vetën ata, unë nuk e dija janë imam, tem shkupin edhe Zekiria i Drizin, që a me ndoni për ta? Unë e pak këmë dhe gju për ta, ne se e kanë ata qashtin e tyre ata, pak i këmë dhe gju e mirë, po nuk ka nevoj me me hi me bo në i farë për qami një shka. Që ka më ndëm për ta ti si? Nuk i njëfë mirë ata kështë. Nuk i njëfë. Ata po thojnë që kanë punu imam? Ata kanë punu imam përkosisht në i vetë, në i Amazan, një në Gjermëni, një dikon, pak këmë dhe gju. Po, mo nuk kanë qeni imam të regullë kështë që kanë kryjë detyrin. Po dhe do më thonë edhe zbën më prejke edhe gjemotë zbën më prejke sa ata dhe si janë imam. Po dhe si janë imam, me siguri. Mënë me full shlirë, shka da? Falim dirë shumë që në pranuve në intervjistë. Me në kofë shifë. Falim dirë shumë. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kjo është vendi pra të gjamija e ku mirët abdesja. Kjo është abdeshanja, vendi abdesit, apo dyshim ujna me qute dhe si loj shadravani, pra ku mirët abdesit. Besimtar po vi. Për shumë veç edhe bacen ademe paske gjemot. Po, bacen ademe kemi gjemot, mësafer. Po, bacen ademe vjen folë të të ditë, ka një herë, a? Po, vjen, po. Po është mirë të dhe me thona, kine e gjemot në gjamin e ju? Po, shanti i marë zhegra, afër njëmi shtëpi, ka gjemot, si dhe mos për ditave të gjemot, bajrame, ramazane, pra, ka gjemot mirë, alhamdulillah. Po, kushtet i pas një të mirë në gjamin e re që e kine maru? Po, tash për... I pas një në zetë dhe për dhivre... Për kushtet më të mirë, a kemi në të gjamin, gjamia është e madhe, e ka përdrumin me të gjitha objektet për cilë, se sala e ledzimit, sala e pritjes. Nuk i mungon ku gjënë? Ku gjënë i këmë ngënë, krejt është ndonë me pjesë. A kini shtepinet pome këtu? Po, e kemi salën për të pome këtu. E kemi murgun, pasrimin e kufumave. Dijet pra kjo që 4-5 ditë që kemi bo për urimin e kësa gjamia. Që 4-5 ditë amërës? Po. Pak para Ramazanit? Me 3 mars. Êshtë basa adem për prejshmi dhe sasit, ta për në abdesin e kina me folë dhe bashkë? A, kemi me folë akshamin, kismet. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن
رسول.